çfarë do vishja unë në takimin e parë me vjerrën? Këtë fundin e mrekullueshëm këtu, të gjatë dhe me pala, sa ajo duhet ta kuptojë që në ditën e parë që do ketë një nuse fine. Ky është një nga fundet më të bukura që kam pasur ndonjëherë, kështu që ajo bën mirë që ta pëlqej. Kështu duket fundi. Më e bukura është që ka xhepa. Jo se do më duhen me vjerrën, po ti kemi. Me cilën ngjyrë do e kombinoja unë fundin? Normalisht me ngjyrën roz. Dukem si një ëmbëlsirë dhe të mos ketë çfarë të më shaj. Nuk dua të tregoj fare lëkurë, po pak shpatulla do t'i zbuloj. Çfarë mund t'i shtoj unë veshjes që vjerra ta kuptoj mirë finesën? Këto takat e bukura roz. Tani po që u bëra një zonjushe vërtet. Nuk e di për ju, po unë qofse do isha vjerra e vetes sime, do dashurohesha direkt. Si ju duket juve? Mendoj që do i pëlqente një çantë me rruaza dhe me qëndisje, apo jo? Dhe kjo është veshja totale. Tregoj edhe si duket nga mbrapa. Shpresoj shumë që vjerra ta pëlqej. Jo vetëm vjerra, po edhe ju. Unë për vete e dashuroj. Provojmë pak takat dhe mënyrën si do ecim. Kjo ishte veshja për sot. Shihemi tek veshjet e radhës. Mua.